Qa është më e fuqishme se, domethënë, kur mbaron the sex power, the beauty power, qa mesoni që i ka mbajtur disa tashmë moshatare tu ato se më të mëdhaja që janë akoma? Dalina, unë nuk besoj, unë e di. Nuk të mban trupi në sken, nuk të mban organet në sukses, nuk të mban organet të qenurit numër 1. Jo në Kosovë dhe në Shqipëri, kërkun botë. Ajo mundet në një moment të jetës me qenë vlerë e shtuar e karrierës. Kuptohet. Një veshje skenike, një gjok seksi, beli, vithe, gjatësia. Një lidhje misterioze. Një lidhje, pa tjetër që po, mund të jetë pjesë e pa, mund të jetë dhe është pjesë e pashkëputur e suksesit. Prej Madonës te Dua Lipa gjithkund. Lidhjet janë pjesë e pandashme e jetës, të qenurit seksi, të qenurit femën e bukur, të hap disa dyrë, po janë dyrë terciare. Unë hala nuk të njoh naj femën seksi që ka sukses pa talent, edhe pa trup. Qëtu në Kosovë, në Shqipëri nuk njoh.